Këtë rrasë, kërëtarët e grupe parlamentare dhe në zyrën time, që ta bëjmë një konsultim lidur me këtë që ndodhi. Vetëm një ditë më herët si kërëtari kuvendit të Kosovës kështë e gogja punë me ish pjestarët të ushtërisë qërimtarët të Kosovës. Me gjithat gleu kënjufca këtë të premë të unis dhejtë hagës për të vizituar disat të tjerë. Krye kuvendari pritë të takoj ish krere të uqëkës që pëmboan në hagë në nakuzat për krime lufte. Jo, kësaj të takoj vetëm të do më të gjithë ata pjestar të rëndësishëm të shtabit të ushtrisë një tarët Kosovës, të cilët për gjykojnë për drejtë sështë. Konjuhës ashtoj se kjo vizit të regon se institucionet janë duke për me vëmendje këtë proces. Po qëllimi kësaj vizit është që të tregojnë po ashtu që institucionet tona e nafër këti procesi, po e për me vëmendje, po ashtu kemi kritika tona, se si po funksionon kjo gjykat, ka shumë defekte të cilat i kanë identifikuar të gjithë, a i shpreju edhe një shqetsim. Po bëhen gati dy vite prej kur ata tash janë marë, faktikisht janë bërë dy vite prej kur ka dole a këta kuza, sepse në qërëshor dë viti 2020 e poma këta kuzën për hertë parë, e dheri tash ende nuk ka filluar procesi gjytsorë. Konjuvca njoftoi se do të takoj të gjithë të akuzuarit në Hagë. Po, të gjithë do të takojë. Kurse ngjashëm nuk ishte ndodhur edhe me ministren e drejtësisë Albulena Haxhiun, kur ish presidenti Ashim Thaçi dhe ish kryetari i kuvendit Kadri Veseli nuk e kishin planuar për takim. Ne do të shkojmë atje dhe do të vizitojmë të gjithë ata të cilët pranojnë që të na